Qarshia e gjatë në pej nuk e ka pa amenësi dikur, për asë gjithash këtu sot mungon zhurma zejtarve të shumët që kishte ky vend. Afrim Lata nga peja është i vetmi qeleshëpunuës i cili ka mbetur besnik kësa i zeje të vjetër, i cila krahas shumë zejeve të tjera, po shkon drejt zhdukjes. Në qarshi dhe më thonë jam me dve qunek, por zeje vjetër, punohet me veglat, nuk ka të përsosën dishka. I ka 16 operacione, është zeje të zhduk edhe po zhduket, po duhet disimja, bomi për hirë që me këtë zeje dhe jemi rritë, e kemë edhe tradit edhe pi babes, e kështu që janë dhe unë e vazhdoj këtë zeje, dhe më thonë e kom pasë edhe borim tjetës. Të shqetsuar për zhdukjen e zejeve në këtë qytet të lasht, janë shprehur edhe qytetarët. Me modernizimin e jetës tonë këtu, këto gjona po shkojnë të zhduk edhe të zhbejnë nga dita në ditë. Uroj që brezi i ri mos t'i harrojnë këto dhe t'i praktikojnë të qesin edhe plisin, edhe në i veshë tjetër, po edhe plisin mos t'i harrojnë se nuk ja hu bukurit plisi i bardhë i shqiptaris, i liris. Se ka pas zi, Gjakove në përgjërene, peja ka i pas djatë i dugoje. Thomë si peja ka qenë një vatër e zejeve të ndryshme, që ja ka pas lakmi tërë Kosova, që shka njëzit jenë kënaqë. Aty që ka ke dashtë ke ble. Tash mjerisht më vjen shumë keqë, por ato zeje gjysa apo ma shumë nuk egzistojnë. Unë e kënaqë në halajëm shok me si zanat lije me këta rika pak. Në për lokalet të qarshrisë gjatë të pejes, dikur funksiononin pëthuese të gjithave përmëtarit zejtare, të cilat tashmejën zëvendësuar me shqitore ku kryesisht zhvillohet tregtia.